Një nga 6 pikat nevralgjike që demokratët zgjodhën për të protestuar ishte kthesa e Kamzës, që është edhe hyrja për në kryeqytet. Prej orës 17, aksi kryesor që lidh veriun por edhe Durrësin me Tiranën, është bërë i pakalueshëm nga mbështetësit e opozitës. Këta të fundit vendosën disa nga automjetet e tyre në mes të rrugës dhe më pas qëndruan edhe vetë në mbikalim. Për shkak të ngërçit të shkaktuar nga protestuesit, policia I orientoi makinat që të marrin rrugën dytësore për hyrje në Tiranë, për të shmangur radhët që zunë fill pikërisht pranë mbikalimit të Kasharit. Një zëri protestuesit kërkuan qeveri teknike dhe largimin e kryeministrit Rama. Nën kryetari I PD-s Flamur Noka e përforcoi këtë argument, ndërsa njoftoi se mosbindja civile nuk do të ndaloj këtu. Që prej njoftimit të mosbindjes civile, kjo është protesta e dytë kombëtare që prej asaj të 7 tetorit, ku mbështetësit e PD-s e përshkallëzuan aksionin opozitar, duke hedhur molotov drejt kryeministrisë, selisë PS-s dhe bashkisë së kryeqytetit.